Një nga momentet më të forta dhe më prekëse që është parë ndonjëherë në shtëpinë e Big Brother ndodhi sot, duke lënë jo vetëm banorët, por edhe publikun pa fjalë. Gjithçka nisi në një mënyrë krejt të papritur, kur në ekranin e madh të shtëpisë u shfaq një skenë që askush nuk e kishte imagjinuar: ish i dashuri i Selinës, i shoqëruar nga autoritetet, me pranga në duar. Atmosfera ndryshoi menjëherë. Nga një ambient i zakonshëm, i mbushur me biseda dhe dinamika të përditshme, gjithçka u kthye në heshtje dhe tension. Sytë e banorëve u ngulën në monitor, por askush nuk reagoi si Selina. Në momentin që ajo e pa, sikur koha u ndal për të. Fillimisht u duk e ngrirë, si të mos e besonte atë që po shihte. Pastaj, brenda sekondash, emocionet shpërthyen. Lotët filluan t'i rridhnin pa kontroll, frymëmarrja iu rëndua dhe zëri iu drodh teksa përpiqej të kuptonte çfarë po ndodhte. "Ju lutem. Vëllai i madh, mos ma bëj këtë", ishin fjalët e saj të para, të thëna mes lotësh dhe dhimbjeje të thellë. Ishte një lutje e sinqertë, një reagim i pastër njerëzor që preku këdo që e ndoqi atë moment. Selina nuk ishte thjesht duke parë një pamje, ajo po përjetonte një përplasje të fortë emocionesh, kujtime, ndjenja të pashuara, ndoshta pengje apo pyetje pa përgjigje. Trupi i saj reagonte me tension, duart i dridheshin, ndërsa lotët nuk pushonin. Ajo përpiqej të qëndronte e fortë, por dhimbja ishte e dukshme në çdo gjest dhe në çdo fjalë të saj. Banorët e tjerë u afruan për ta qetësuar, por ajo dukej sikur ishte në një botë tjetër, një botë ku e shkuara dhe e tashmja u përplasën në mënyrën më të papritur të mundshme. Ky moment tregoi edhe një herë se, përtej lojës, strategjive dhe kamerave, Big Brother mbetet një eksperiencë e fortë emocionale, ku çdo ndjenjë është reale dhe çdo reagim është i sinqertë. Selina, në atë çast, nuk ishte thjesht një banore, ajo ishte një vajzë që po përballej me një situatë të vështirë, përpara syve të të gjithëve. Një skenë që do të mbahet mend gjatë, jo vetëm për dramën që solli, por për ndjeshmërinë dhe vërtetësinë që përcolli.